Faleminderit. Kur ju flisni për dhënien fund të nepotizmit nisur dhe nga Partia e Lirisë, i referoni këtu largimit të zonjës Kryemadhi, krijimit të një fraksioni të ri me zonjën deputete Kryemadhi në krye? Kur flasim për nepotizmin, nuk i referohemi asnjë personi të caktuar. Kur flasim për nepotizmin, flasim për zgjidhje statutore, përpara të cilave janë të gjithë të barabartë. Kur flasim për nepotizmin, flasim për t'i dhënë fund një herë për gjithmonë keq përdorimit të lidhjeve familjare nga vetë personat e lidhur, kur ata e bëjnë këtë gjë, qoftë edhe në mënyrë të pavetëdijshme, por edhe nga keq përdorimi i këtyre lidhjeve nga persona të tjerë, të cilët nuk duan të bajnë përgjegjësi për vendimet që kanë marrë apo që marrin. Dhe kur flasim për nepotizmin, nuk flasim thjesht Partinë e Lirisë, flasim për Lëvizjen Ndrinore për Integrim, e cila gjithashtu për fat të keq i ka vuajtur këto pasoja. Dhe nuk flasim thjesht për këto 20 vite që kaluan, po flasim që t'japim një zgjidhje përfundimtare për 100 vitet që vijnë, edhe kur unë e shumë të tjerë nuk do të jemi në këtë botë. Pra ja, flasim për një model krejt tjetër, sepse nepotizmi vret meritokracinë, ndërsa meritokracia nxit talentin dhe energjinë e secilit për të realizuar vetveten në mënyrë të merituar dhe për të ndier i vlerësuar dhe i arrir për shkak të kontributit që jep dhe jo për arsye të lidhjeve apo të detyrimeve që ka. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne jemi një popull shumë i talentuar. Këto shqiptarët e kanë treguar jashtë në mënyrë individuale. Ne duhet të ndërtojmë një sistem të tillë larg nepotizmit, larg krajnalizmit, i cili nuk jep prioritet askujt në bazë të lidhjeve që ka, por i jep prioritet në bazë të meritave që ka, të cilat vlerësohen, të cilat maten publikisht në mënyrë transparente. Faleminderit.